unë pajtoj me parafolsën, dhe më thënë, është problemi të kë ajo që kur t'i futesh një punë, të dish edhe ku do t'dalesh. Do të të Zoti Kurti nuk ka bërë një analizë ose një ekspertizë, kjo ndoshtë edhe për shkak të mungesës e këshilltarëve të Mirfield, por edhe një koordinim me fillimisht të brenda faktorit shqiptar në Kosovë, por edhe me faktorin shqiptar në rajon. Ne nuk kemi vënë re në këto dy vite të qeverisjes së Kurti që të ketë një koordinim midis faktorit shqiptar për të parë se në situatat e tilla si duhet të sillemi si shtet i Kosovës. Kjo është, do më thënë, një nga arsyet që kryeministri ka si deficiencë në veprimet e tia. Prandaj, veprimet e tia kanë qenë të një anshme, kështu janë vlerësuar edhe nga faktorin ndërkombëtar, por edhe nga Tirana zyrtare, dhe kjo ka sjellë këtë situatë në cilën sot ndodhemi. Pra, ne veriun e Kosovës vazhdojmë të kemi si një minë me sahat. Zoti Bajrami, edhe njërë po e them, zgjedhjet duket se u pranuan nga ndërkombëtarë. Çfarë duhet bëjë një shtet edhe një kryeministër vetë të zbatoj ligjin më tej? Po, zgjedhjet janë pranuar nga ndërkombëtarë në kuptimin procedural, në kuptimin ligjor të fjalës, por ato janë kritikuar për shkak mungesës së legitimitetit. Pavarësisht se po ti referohemi ligjit, ato do duhet të bëheshin. Kjo përsa i përket serbët të Kosovës, të cilët nuk i njohin ato. Po, pikrisht serbët nuk i njohin, serbët i bojkotuan, normalisht ato dirigjohen nga Beogradi dhe edhe po të bëhen zgjedhjet e reja që janë paralajmëruar se mund të bëhen, un jam shumë skeptik se ato do të bëhen ose mund të bëhen por pa pjesëmarrjen e serbëve, sepse ato do të përfitojnë në kohë dhe këtu shihet se ka një skenar. Ka një skenar në të cilën Kurti ka rënë, domethënë në një kurs të parapregaditur që situata në veri të Kosovës të jetë sa më e tensionuar dhe të përfitojnë në këtë mënyrë. Nga cili vjen ky skenar, zoti Bajrami? Ky skenar faktikisht vjen nga çarqet antishqiptare, kryesisht nga Serbia, e frymzuar dhe nxitur nga Rusia për të krijuar një konflikt tjetër dhe për të rrequr vëmendjen e faktorit ndërkombëtar mbi atë se çfarë po ndodh në Ukrainë, që të krijohet edhe një vatër tjetër krize. Kjo unë mendoj se mund të sjell problemet e tjera nëse Zoti Kurti nuk i thret mendjes që të koordinohet fillimisht të dëgjoj edhe ata cilët i ka kundërshtar, marrë edhe mendimin e tyre, por edhe Tiranën. Pa Tiranën dhe pa opozitën dhe gjithë faktorët shqiptarë në Ballkan, unë mendoj se Kurti do ta ketë shumë vështirë që i vetëm t'ia dalë të përballojë këtë situatë. Qartë, do të flasim më tej edhe për qendrimin që ka mbajtur Tirana zyrtare kryeministri Rama. Po zonja Maliqi, duket se i ka ndjekur këshillat e ndërkombëtarëve kryeministri Kurti. Ka thënë nëse nuk do të protestohet në mënyrë të dhunshme, mund të mbahen zgjedhjet parakohshme atje.